Hoxhë, a numërohet dhikri, pra a konsiderohet i vlefshëm dhikri, dhikr është përmendja e Allahut, nëse nuk jemi të koncentruar plotësisht? Po, numërohet inshallah taala, apo pranohet, por pranohet aq përqind sa ke qenë i koncentruar. Nëse je i koncentrum 70%, atëherë nuk e ke shpërblimin 100%, po e ki 70. Nëse ke qenë i koncentruar 50%, pranohet 50%. Pra nuk mund të themi që refuzohet tërësisht. Njëjtë vlen edhe për namazin kjo. Edhe namazin nëse e falim edhe nuk jemi të koncentrum 100%, na pranohet qaq sa kemi qenë të përkushtum në atë namaz. Këtë e kemi mësu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili ka thënë njeriu apo robi ka hisen nga namazi i tij qaq sa është i koncentrum. Njëjtë vlen edhe për përmendjen e Zotit apo për dhikrin. Prandaj themi ma mirë është me e ba me një përkushtim ose koncentrim të plotë, por nëse nuk arrijmë një gjë të tillë për x arsye, ose arsye të brendshme tonat ose të jashtme të rrethanave apo të ambientit ku jetojmë apo të punës ku jetojmë, ku punojmë, themi ma mirë me ba dhikr, edhe pse nuk je i koncentrum 100% se sa mos me ba fare. Elhamdulillah.